Olta dhe Kiara kanë pasur debate her pas here me njëra tjetrën për situata të ndryshme. Gjatë mbrëmjes së dieshme, ato kanë shkëmbyer ironi dhe batuta me njëra tjetrën. Olta I thotë: "Po mendoj për ty dhe po ty mos." Kiara I thotë: "Çfarë po mendon?" Olta I thotë: "Po mendoj sa agresive je." Kiara I thotë: "Vetëm ti Olta ma nxjerr atë anën agresive, anën time të errët." Olta I thotë: "O Kiara, po ti je shumë ambicioze?" Kiara: "Po, jam shumë, ta dish." Olta I thotë: "Mendon që anën tënde ambicioze ta mbash pak më të ulët? Se e ke rritur shumë." Kiara I thotë: "Atë pjesë e di unë, si u marr lejtë të tjerëve."